qysh nuk silova dhe në qëtë moment. Me dhe unë atë kontributin edhe unë, ndoshtë edhe unë isha shku bare me të. Edhe natën kritike kemi sjenë së bashku. Me rrujnë to, në afrimin në kemi punu që shumë vite së bashku. Kohën e fundit jemi caktuar në stacionë policuarës Veçan, ku derin ditën kritike kemi punu së bashku. Afrimi ka qenë zdoher një balë dhe tyres. A i pari na me të. Dhe zdo aksion, zdo rast, a i në ka parapri duke në sugjeru që duhet në pas kujdes, të keni sigurin për vetë vetën, për sigurin për të tjeret, dhe dhe më thonë ka qenë një epëror, një pris, shumë i mirë, shumë i sjellshëm, i cili ka kontribuë shumë mirë vendit, e ka shprej atë vullnetin e pasër, edhe ndaj kolegëve, edhe ndaj qytetarëve, ndaj gjitha. Por neve nuk është letë me humbë, një rështerë si Afrimi, një prorë si Afrimi, mirë po për neve është një inkurajim shumë i madhë, se e kemi pas të tilë, por ai gjithdo herë dhe tjetë në mendjen dhe zemra tona. Dhe tjetë i përhershëm, na dhe të pasojmë rrugën e tina, dhe të vazhdojmë shërbim të dhevët, në gjithdo pjesë të Kosovës, pa dalim. Po, cilë është historia me të ditën kritike e ditën bashkë? Historia e ndrimit fundit, kemi qenë së bashku dhe mu më është dhe një detyrë tjetër të kura Bistrica që shë këni njënë për mjetët informimit, atje kom shërbjë deri dvorë ndikur, e ndërko stacionin ka pranu një thire tjetër që është rruga është të blokume, dhe aj së bashkë me disa kolegë tjerë, jë njësër në drejtim dhe në balëvaqime me ata kriminelë të quaj mashtu, aj ka ra heru ke ishte të, duke mbrojt vendin, duke mbrojt pjesën e Kosovës. Pa të një pishman që si një farë me të, se si një piklu? Po, jam, se fatin e këpa stilën e, këm jetu me të, këm punu me të, ndoshta dhe kafshatën e fundit, bashkë kemi hungrë. E më kam e të pik, që qysh nuk silova dhe në qëtë moment. Me dhe unë atë kontributin edhe unë, ndoshta dhe unë isha shku bare me të, po të faktën me silu me të. Kjo është, që më kam e të mos i pik, fanë. Përshëndetje për ju të pranishëm gjithë, nga në veçan ti familja e kolegu tim Afrimit. E kam pak shtirë t'ju rëthej për kolegun tim Afrimin, për të cilin për shumë vite kemi punuar së bashku. Fillimisht në për stacionin e Voshtres, e së fund mi bashkarisht, kemi shkuar të shërbim edhe pjesës tjetër vendit Berijut Kosovës. Me thonë kemi shkuar të punojmë në mënyrë që të azbatojmë ligjin pik me një qysh e kërkan edhe ligji. Kemi shkuar me vetëmohim të madhë, me besim të fort, që një dit liria do të zbatojt në gjitha pjesë të Kosovës. Afrimi ka qenë një shembëllëtyrë shumë e veçantë e zyrtarit policorë. Ka qenë shok, ka qenë kolegë, ka qenë pris i daluar, duke i pri çdo rasti në ball e na me ta. Unë ndjehem krenar që kom pas një kolegë të tillë si Afrim Munjokun. Nuk do të harrojmë kurrë përjetësi. Do të jemi të gatshëm mendimin ton edhe veprën ton ta zbatojmë pikëmëri qysh e ka dashur. Edhe natën kritike kemi sjellë së bashku. Për fat timin, a i para prakisht ma ka dhonë mua një detyrë krejt tjetër. Një detyrë që të shpej të vendi quajtur edhe ju që e dini tash të ura Bistricës. Për fatin tim, nuk kom qeni pranishëm në momentin kritik tina, që përjetësisht, në është të zëtë ja falë vetës, pjesë që s'kam qeni pranë tina. Që e dhone, bëhem sikuraj, kontribuaj sikuraj. Unë kur nuk dhe ta rëjeta. Gjithë mund do të kemë mendje dhe në zemën time, sigur gjithë kolegë tjerë. Pra ndaj familjen dhe ruar, jo duhet të bonit fort e të mburëni që e këni pas një bob, një prind, një shok familje, e ne duhet të marëm edhe atë mendimin e ti edhe të bëhem edhe na siguraj. Mënyrë të panqme të ashtrajnë drejtësinë që dokonu. Edhe ashtu me ndojmë qdo herë, edhe për atë jemi të përbetuar. Pra ndaj, lavdi i qoftë veprës dhe jetës Afrim Munjokut.
qoftë i përhershëm zemra tona. Dhe në gjithë poblin e Kosovës. Faleminderit.